Ajtash Zeneli, një 63 vjeçar nga Lezhë i panjohur për publikun, është kthyer papritur në një figurë qendrore për drejtësinë shqiptare. Rasti i tij ka shtyrë gjykatën e lartë të rishikojë praktikën e vendosur që prej vitit 2011 për masën e sigurisë arrest me burg. Me nismën e kryetarit Sokol Sadushi, gjyqtarët u mblodhën për të diskutuar mundësinë e ndryshimit të kësaj praktike. Sipas kritikëve dhe opozitës, çështja Zeneli po përdoret si pretekst për të krijuar një precedent që mund të ndikojë në lirimin e Erion Veliaj, i cili ndodhet në paraburgim që prej vitit 2025 për akuza korrupsioni dhe pastrimi parash. Ai nuk ka arritur të ndryshojë masën e sigurisë në asnjë shkallë gjyqësore deri tani. Ngjarja që përfshin Zenelin lidhet me një aksion policor në tetor 2025, ku në pronën e tij u gjetën mbi 7 kg kanabis të fshehura në ambiente të ndryshme. Ai mohoi dieni për lëndën narkotike, duke deklaruar se nuk kishte qenë në banesë prej ditësh dhe se toka nuk ishte plotësisht në pronësinë e tij. Fillimisht u vendos arrest me burg, por më pas gjykata e apelit e zëvendësoi me arrest shtëpie. Prokuroria e kundërshtoi këtë vendim në gjykatën e lartë, duke argumentuar se ishte në kundërshtim me praktikën ekzistuese. Si rrjedhoi, rasti u konsiderua i rëndësishëm për të rishikuar standardet mbi masat e sigurisë. Në thelb, çështja Zeneli ka marrë peshë jo vetëm për faktet konkrete, por për ndikimin që mund të ketë në raste të tjera të profilit lartë në sistemin e drejtësisë.